Vëllahu, ti mendoj që tash e ka një shansë të shkëllqyshme me ndihmu Kosovës. E kjo shansë është me dhonë dërheqje. Kjo dërheqje do të ishte mi alëshu rrugën popullit Kosovës, që ata në njërë të lërshme me vendosë. Sepse, vullneti demokratik nuk mundet mu vjellë. Kur nuk do të harrojmë që edhe ka qenë shoferi vllau të presidentit. Këtë nuk do të harrojmë, kjo është informatë shumë e rëndësishme, për ta kontekstualizuar edhe ma mirë se çka po ndodh në Republikën e Kosovës. Faleminderit.